me knaqur tani që të ndalë të kiftuar i parë, do të prezentoj një nga aktorët me karrierë brillante brenda dhe jashtë kufive, një nga përfaqësuesit më të mirë të gjeneratës së re të aktorëve, i cili jeton dhe punon mes Berlinit dhe Stambollit, është aktori hit i serialeve turke që transmetohen edhe në ekranin e Klan dhe së fundmi edhe në Netflix. Ngritja e Perandorisë Otomane, rol kryesor i Vezirit të Madh, ne do të jekim një prezantim të shkurtër të Nik Xhelilaj. Nik Xhelilaj, aktori brillant që ka përcjellur kufin e suksesit me rolet e tij në Trishtimi i Zonjës Schneider, Gjallë dhe Shqiptari, për të cilin u vlerësua si aktori më i mirë në Festivalin e Filmit në Moskë në vitin 2010. I pari aktor shqiptar që ka prekur Netflix, aktualisht interpreton në Gjermani dhe në seriale të suksesshme në Turqi. Fituesi 10 çmimeve ndërkombëtare në Shqipëri u rikthye pas viteve munges me filmin Polic për kok në një rrëfim të rrallë në kurthin e Peter Pan. Nik Xhelilaj. Të dashur miq, jemi shumë të kënaqur, ka marrë avionin dhe ka ardhur në Shqipëri. Pa korë më parë, Nik Xhelilaj. Niku! Niku, një Peter Pan që... Falenderit. O ti si, e? Mirë, falenderit. Tu mbetesh një vjetë, Niku, nuk rritesh. Tu përfundon rritja. Po, këtu ka një fenomen magjik. Zjeri. Duar trokim një forë, se Niku është një nga aktorët më të mirë të gjeneratës së re të aktorëve, ka bërë një karrierë fantastike në vitet e fundit. Nik, mund t'ulesh, mirë se ke ardhur. Jam shumë i kënaqur që do jemi bashkë. Para se t'ulem, më di se po mendoj çfarë do të sjellun, se kam ardhur shumë shpejt, çfarë do të sjellë. Meqë jemi te java e parë e ditës verës, se thoshe Marsit, më kujtuat çfarë bëjon kur isha fëmijë. Edhe mbaj mend që neve bënim këto verorët, nuk e di. U sa bukur. Keni juve verore, përdorni verorët ju po. Jemi brezi vjetër neve. Ku shiko, këtë zjedhim, ma zjedhim një vajzë të vogël, që dhe pasaj, hajde, mirë, hajde, ideal, hajde. Jo, mendoj që duhet zjedhësh të vajzën e vogël tu, se kjo është një protagonist e lindur, dhe po se adhe asaj verore në fillon qanë. Dhe vishte për të vjetë, urdhe. Edhe, prit. Ua, mojarja, sa bukur të avuri verore, Niku. Edhe, kjo është verore, me ditën e verës, vitën dalla ndyshet, ta shi të prallën e dhe vazhdo të tërgosh të shpia, ti që të tërgoj mamë dhe babi, se më sëti mirë, kurse, do të japësh shokëve dhe shoqe, pastaj mbas fundit të misionit. Mirë? Do të japësh të gjithëve nga një verore, dakord? Dakord. Dakord, Arja. Ti Arja je nga qyteti Vlorës apo jo? Po, po, e Vejt Xhelila është në Vlorë. Po, pra, ne qemi patriot. Kush është nga Vlora? Vejt Xhelili. Nik Xhelili. Jeni të dy vlonjat ju. Po çfarë keni ju vlonjatët kaq speciale? Edhe është lindur në Tiranë dhe unë jam lindur në Tiranë. Po, origjinën e keni andej, po keni lindur këtu për të lindur, kështu që jeni pak Tiron se pak Vlonjat. Patriot ne të dy. Si kishe emrin ti? Arja. Arja. Arja, si të duket, Niku, i mirë, simpatik? Po, po edhe i ka parë në telefon. E ke parë në telefon. Dëgjoj, të duket çun i mirë apo çun i strec? Çun i mirë. Çun i mirë të duket, ë? Çun i mirë. Do fillojmë nga pyetja tani? E valla. Ja ku kemi një fytyrë aktore, ja, aktore lindur. Tea. Do t'ju jap fjalën me radhë tani që të bëni pyetjet tuaja të bukura, Tea. Ti flet dhe gjermanisht dhe turqisht. Si do ja shprehi dashurinë një vajze në gjermanisht dhe turqisht? Mua më ka ndodhur që ja kam shprehur në shqip të dyave, që të mësojmë pak shqip ato. Kështu që po të ishte në gjermanisht, do thosha shat ose zys. E di që më thosh zysi? E di çfarë është zysi? Jo. Ëmbël kështu. Karamela, siç e ti. Do ti kështu si karamela. Faleminderit. Po. E di që është më lehtë në gjermanisht se kishte keq të pyetën. E kam më të lehtë e kam gjuhë huaj, ta them për shkak një vajzë sa e mirë që je, sa qeft kam, se sa në shqip, e kam harruar. Dëgjoj, i thua shats në gjermanisht, i thua në turqisht si? Xhanëm, shekerim. Xhanëm, xhanëm. Ky xhanëm si rënd mora. Po në shqip si? Shekerim, bebe. Në shqip është bërë këpo, nuk e kam praktikuar shumë. Si thot shqip? Si thot i? Shpirt. Shpirt mërë me shë, këshu me shpirt. Gjanë, shpirt, njësoj, fix, po. Po pra, shat, shpirt me shë, bukur. Shat, shpirt, po, shpirt. Dërta kjo gjanëm, kjo së kurse. Gjanëm është. Kjo gjanëm. Pa e pra e shpirt, ajo është shpirt im. Shumë gjanëm, jo? Shumë bukur. Si kam suar turqishti? Si kam suar turqishti? Se të shikojnë telenovela më bukur, më rjetëshëm gjermanisht e sa shqip. Atje, duke jetuar, duke punuar,
pasi të shpanë dime ekstra shkolle, po me punë me tekstet. Nga që përgatisin tekstet në atje kërë një para kamerës këshu, nuk e di përgatisin juve, bëni prova jo këtu? Po. Po? A, edhe në më bëj prova, po kam tekst. Edhe duke bërë shumë prova, të fiksohet tekst. E tekst pas taj edhe njëtën përdishme, të bëti joti disa erë dhe arron e kujtojnë prap. Arja, dhe ma bësh prap pyetjen? Se unë du t'ajap të fjallon të pare që mos kem këtu shpërthime. Arja që nga më. Se pytje. Asin pytje nuk e ti? Ka pytje. Jepe. U qaj shumë kur bërzite, pëse kjo aliketa s'ma je fare fjallën? Aliketa, moj aliketa! Po t'ja shatë një herë kur bërzitesh? Unë... Po edhe qaj, po kam filluar qaj me tepër kur kënaqem, kur më bëjt qepi shumë. Edhe zjedh që të kote vitet e fundit të qaj me tepër kur gëzohen. Se mërzitesh. Po ti qaj me tepër kur mërzitesh apo kur gëzohesh? Qaj të je hek kur mërzitem. Pa, e shiko? Po bëhe shumë e bukur dhe kur qaj nga mërzitja ti. Se që të bëhet ajo portretit të bëhet këshu si jëmë bëllë shumë. Qipi po mërzitet e një mëse zjamë, si se po mërzitet përna qamës. Se fillojt mërzitet. Êshtë një ajo që... Që nga këtore? Natalia. E lindur. Po. A përdi njerë mikrofonin një lutën Natalia se ka pyti shumë të bukur, po dhe njerë të lutëm? Miku, si qajnë aktorët? Që kujtë ju unë? Apo me qep? Shishi. Me qep? Nuk e dit, po t'isha aktore, si do qaj përshme, si do zgjidhje? O thashe se do qaj me qep. E shë? Ja, sa që nga aktore ekonomike. Dëgjo? Jo, unë përgjithsisht zgjidh qaj pa qep, po është e vështirë, nuk ta të regojtë, se s'kam në një teknikë, është më mëndë këshu që të vjena ty për ty. Ke pasur në ndonjë rol t'i moment që të duhet të qajë? Po, këj fundit të ke Netflix për shëmbu, më desh të qaja për balë sultanit, Ju sola keq, po se nga një poezie bugur që i recitove. Okej, falemin derit. Unë tani ty do të bëj një loj. Hajde. Tani do të bëj një loj të bugur shumë. Do të dimojnë që Alketa të... A do të qash pak për mua? Pa. Po prit, do të dimojnë Alketa. Prit tani, do kele për qepa, po... Tani do të shetë, të problemin e këtë qarë me qep. Tani këtu, ajo eftuara dytë, do më rritë 3 metra largë. Se do vjera qep. Qepa dhe udhra shumë të mira për shëndetit, po ka një aromë në fakt. Qfar arome. Qepe, aty e viteve 19-10. Me një... Morenik. Me këtë i qake, qikur... Pritane, era qep. Në wapën më shkrit. Po në qik qofte, kejnë një këto, po vetë qep. Si jenë njëve. Po dhe ju asistetët që e na e si një qepën këtu gati të paqëmua. Ja, imi qepën. Na e si një qepën që ta qërojmë tani, na e kështë bërë pa gati. Kemi nevoj për ndimën tuaj. Shiko tani. Pri tani, tani bajti Natali mos e vritë mund e falje të bëtë pak pisët të skashë. Baj këtu në dorë këtu, shumë bukur. Tani vërja ty për para syve Nikut. Ti vëm një muzikë pak dramatike Nikut, ta bëjmë të qaj njerë këtu me detyrim. Po Mi ulli pak drita t'ju lutëm, a bëni pak atmosferën t'ani pak dramatikët, qikojmë do qaj apo jo Nik Gjelilaj? Me këtë sfondin, brava. Kjo qepa që nga Maqedonë, se nuk që nga shumë e fort. Nuk do ka për t'qarë. Po nësë duhet t'a mbash një orë atë? Po e, po një orë s'kemi kone. Gjanën benim. Mjën të rastu në qishtë. Ben si që gështë dedim. Ama Allah me i gjamë, nuk kam për të gjamë duke, në djenë shumë keqë. Nuk po të vjenë, nuk po më vjenë, nuk po më vjenë, nuk e i kam maturajë. Dështuam. Që më ka aktor me to duke, nuk qakam kështu këtë, me qep. Dëgjënja, prit, do të dnimojmë, do të dnimojmë, Nik, më shiko pak mua në sytë tani. Zërë se mund tani do lë Peter Panin, se më ka ndodhë një gjë, o zotë mos ndodhë gjë. Po pëse, po lije, pa të ndodhë një shkaj, po pëse re. Më thuaj gjanëm. Mos më lërë, thuaj gjanëm. Gjanëm, beni allat ma. Dhe që mos të bëndu i qajtë, gjanëm beni. Sepse nuk bënë mirë shumë. Nuk që ju për atëje. Për atëje. Në Natalie, qajtë ti. Natalie, shko shpirt atje, shko se...
Dëgjoj. Nuk gjakam dot me këto çepët maqedonë. Unë nuk kollaj fare, jam vër pak muzikë kështu. Uli dritat, më thuaj të xhanëm, xhanëm dhe unë. Ikën. Spiro do m'japi një pyetje të bukur tani. A më Spiro? A Niko, nëna ime shikon fixhanin turkun. Po ti e pi fixhanin turkun? Fixhanin apo kafen? Kafen. Kafen e pim. E pi turke pa sheqer, sadë. Nëna ime bën filxhanin e turku, të sa. Nuk sa bën kafe turke, turke po. O, e valla, të shekirlar. A, çok i jemi shën, ha? Gajet, güzel, güzel. Prejti, të kamarë. O, dhe shiko unë a fatin. Ne, dhe shën. Oke. Okay. Prita, shikojmë tani filxhanin. Shikojmë pak Spiro, qartë të nga pi, e pi vakteu. Kam në një rrugë për Istanbul, rrugë e këthimit. Po, edhe ke një shikojnë së. Që është? Së. Së. Shikojnë së. Shkojnë së? Po. Sukses, me siguri sukses. Sukses, e i mëllë, mashallah. Pariteta. Në që ke mjeshtër i filxhanit. Po tjetë që shkojnë e ka? Shkojnë së piroqatë të filxhanit. Tjetër, do fitoj shumë lek. Po të keqë. Vashdo të, vashdo të që një një. Po tjetër, në i nusë, në i gjithë. Pa në një nërë në në këtë emigrantë. Jemi që jemi se dhe leke dhe suksesi, do dhe i nuse, Robi, që është Rob. Po e kjo fote dhe një nuse, do kesh. Shqiptare, Gjermane, po turke? Turke. Bravo. Spiro, bravo, Spiro. Ga, jetë një zënë. Udo, Spiro, atje se je njëshje. Azalea. Edhe kam një kafe. O, Niku. Po të keqen, kush është? Unë kam e më lule, po ti... A duron në njëherë lule? Që pa kam bërru në dhe njëherë në farë? A duron lule tje? Ka emrin Azalea si lule që ka në duar? E di kur dërojnë lule që lonë që atje në Istanbul, ka shumë kështë si moshe juaj që të vindë cilë në internet filmin, kështë kur dalë, po unë kam... Jam gjithmonë pak një qef me shëshinë dhe ka qëlluar që kam dëruar shokve, jo në i shokve, kështë që... E kam kështu, i dëroj për qef, se lule duhet ndëruar gjithmonë, që nësi ka femër ma shku, s'ka problem. Luari! Po ti, kur ishe i vogël, babi o të lezonte prala para se të flije? Lezonte, përgjithisht në drek, se babin e kam pasur kushtarake dhe donde që të flije në drek, baba. Në drek, prala kushtarake. Në oficera. E kemi pas gjumin me detyrim. Po, më tepër, nuk e se më ka të reguar shumë pralla, po nga që ishim të vegjel, ishim afër fëmijë dhe motrën dhe me thënë të kravati saj, edhe më tepër kanë të reguar motrës dhe babi, me sa më mëndu. Ose edhe në një këngë të vokër, në një gjë këshu. Dhe gjo, si ka qënë babi rept, nëna ka qënë me but, apo e kundër ta, të kanë dhe në i shqil që mban mënd? Në ku kam qënë i vogër, nuk e se jep të shumë këshila, se jep të detyra, babi, kurse mami ka qënë me tepër. Shkoj të keshë mami, ato dhe tyra që thotë babi bëj lërë ditë sa dhe për nesër, se e kam pasur më të bëjë, ka që një balancë. Tolerantë. Mështë... O, në një datës të vogël? Jo, atë mami se ka pasë të zakonë, kurse babi edhe lëshonë dhe në një qëtë, nuk e ditë janë këtë babalarët e sotën, po ata tanët e kemi pasur në stil. Luari ka një pytje tjetër? Kam pytje në dytë. Oke, po ti e bërë gjithë kë burri mas, tani ke bërë 20 vjeqë, akoma nuk e marë një grua të... 20 vjeqare? Jo, se kam... Bashë me një fmitë, jeni familje i lumë të remave? Rashi, para, se i kështë emrin ti dhe njën falë? Luar, luar. Kushtë të tha du gjenë 20 vjeqë? E të gjova ndejë! Ja, të kanë gjenjërë. Akoma se kam gjetër gruan, pra ndaj erda këtu të emisionit, më shofin këta nga... Goca, një gjëvile për shingon! Edhe, do abim një këshu, anë kanë, po. Prit, se ka Luari një gjithjetër për të bërë. E Luari, edhe... A, se kam bërë Luari, hajde. O s'ka gjetër nusë e në Luari. Jo, s'ka gjetër nusë e në të bërë në profë, tani. Ore, më thë martoni, dhe... E ka martë të fëtë. Një bebe vogër, se kemi një provë për Nikun. Që është ka? Që është ka me të keqen? Tani ti, Niku, duhet tani të bësh një gjiro ti fëmija, se po fle gjumë për 7 palqefe, se mos e zgjojmë, dhe duhet ti këndosh një këngë. Në që e vërtet, këpër të zhë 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 të
vllai Luarit nuk është kukull. Po të keqen, ti çka sa i bukur, jam kukull. Sa i bukur që është, çka kalamani i bukur. Dëgjoj, të vi o kameraman. Kameraman, të lutem, ja filmoje këtë fëmijë ta ketë kujtim motra dhe vllajë, sa i bukur që është. Hajde dhe Luar, hajde ti bash. Çka kanë i vllai? Ti duhet të këndosh ne këta, duhet të këndosh atje. Sa i bukur ai fëmijë që është. Tani do bësh si baba, një xhiro në kopësh, në kopshën e Peter Panit, kopësh magjik. Luar në fund e një këngë. Urdhëro. Çka këngë ti këndon? Do të zdis më mend. Atë ti këndon prapë? Ai po flet ka problem. Qingji vazhdo flet di qingji vogël, vazhdo flet si bos, mos ki me fal. Ja dali mos me si të me beba. Mos me ligë në shtimë. Zajnë Edhe një nga e parë. Qingji vogël ri me mushën e beba, se më shikon ashtu me mushën e beba. Eja, eja, bashk në arën, tri, tri, tri. Ta është surprizë. Ta marrëm pak. Dhe që më emocionuat në më ikë të tekst. O të keqen. Of, of, of. Of, of, Sara. Luar, e kishtë shumë erak mami jotë me që soli beben këtu, që të kam bashkë pak vlajen, dhe të kam bashkë pak vlajen këtu. Me kujtesë, dilë këti nga unë, dilë këti nga unë. Dita mbajë. Vaj vlajen bukur tani, ashtu, që ta keni kujtim për gjithë jetën. Ti e ka emri vlajen? Hojz. I ke shumë të bukur ta fëmijë dhe faleminderit shumë mami që e solli këtë djalë që zgjua nga gjumi më fal. Selam. Niko, mami jo dhe babi jo të mbahet tani, ta betosh opa. Opa, mbahet tani, edhe... E, zgjuam qingji vogël, ha? Qingji vogël, ti të gjumë, këndër vëtani të gjumë, e zgjuam nga gjumi, tot. E kuptove sa bukur është të kesh dy fëmijë në jetë dhe të shëtisë është në park. Mami dhe babi jo të shkrirë të një parë. I bëm Niku të trajnimi për skenën e radhës si baba në filmat që do të luaj. Shumë falemderit dhe njerë. Falemderit ju, dhe na më të nua. Na fa që da frisë në gjumë dhe shkyrë. Lura. Publicitetet do të themi në bankat të shkollës me Niku me provimet e filores. Në ndishtë. Ju e dini që ne kemi propozuar në këtë edicion të Peter Panit një rubrikë që quhet Na Shpëtoi Zilja. Është një rubrikë e cila na çon mbrapsht në kohë, në kohët e shkollës ku të gjithë kemi kujtime me një mësues që na ka pëlqyer, me një mësues që na ka pëlqyer më pak, me shokë dhe shoqe që na kanë përcaktuar kujtimet më të bukura të fëmirisë, kështu që unë do ftoj tani. Oh oh oh, në vend që na qante Arja po na qan. Ka pashëm ose sinë çepa, po tani bëna tek di çepa. Ai shpejt Alketa, shpejt ta Alketa sa ata që qajnë trajtohen me kujdes këtu. A marrin, po pse po qante, ç'ta marr veshun tani, po ti s'do të qash. Po ti nuk duhet të qash. Ka ikur binjakja tjetër, po se binjakët shoj ka nuk mund të ndahen, se kur ikën njëra tjetra mërzitet. Ka ikur motra? Ku është ajo motra jote? Marlisi Mistreca, ku kam faltur ajo? Është çit Mistreca apo është gocë e mirë, apo jeti më Mistreca? Jo. Kush është Mistreca? Po pse iku ajo? Iku. Po pse të la ty vetëm ajo? Dhe ti buqave shumë se të mori malli për motrën? Mori malli për motrën? Erdhi motra, erdhi motra. Se binjaket nuk mund të ndahen, e kuptuat? Nuk mund të ndahet. Nuk të lë Marlisit, nuk të lë vetëm, asnjëherë, o Maris. Bravo, bravo. Ku ishe ti Marlis, ku ishe? Në qiqin, që bërë. Bërë qiqin e. Mirë e bërë, dë gjo. Marlis. Marlis, je më mirë tani, u qlirove nga armisht. Po. Okej. Mos e lërë motrën vetëm, se motra u shqetsua shumë për ty, mirë? Okej, Deon, ku je Deon profesori? Një duart trokitje për Deonin, për kolegun tim fantastik që kanë dhe për profesorin e Peter Panit, i cili do vinë me pyetjet e Na Shpëtoi Zilja. Jemi back to school tani, Nik, je përgjigje se ngelesh në klasë, po si dhe të sakta përgjigjet. Dua me pyetjet. Po. Cili është ai përbërës pa të cilin nuk bëhet qoftja? Mishi. Saktë, bellissimo! Grazie, grazie.
pyetja tjetër ju lutem. Në cilin shtet? Në cilin shtet është pa erë, është e jashtëligjshme ta hash pulën me pirun? Kin, apo? Kin, kin, oho. Në kontinentin nishe. Kontinentin ishte afër. Në kontinentin ishte sakt. Ama ishte Georgia, që është një fakt shumë i çuditshëm. Shumë i çuditshëm. Pyetja tretë. Sa shkronja ka alfabeti i gjuhës shqipe? 36. Sakt. Ma thuaj pak alfabetin? Gjithin e? Po. Ta tretë parat jem rekë, A, B, C, vërte, diletë. Okej, A, B, C, C, D, Z, E, Ë, F, G, G, H, J, G, L, L, M, N, N, O, P, Q, R, R, S, H, T. Të U, V, G, Q, Z, Sh. Hajt. Filmi par shqiptar që është bërë një puthje është Tana. Sa sekonda ka zgjatur? Gjithë filmin, mendoj. Gjithë filmin ky. Atëherë do kishte një burr dhe një gra duke puthur për gjithë filmin. Shiko, nga që ka qenë rrallë, ka qenë event. Po. Ka qenë event, shu. Prit për pritë gjë. Ka qenë event, do me thënë. Po nuk e transmetoni nikë, ata puthur gjithë filmin, po transmetoni gjithë filmin. Dubla. Po ma prish. Gjë. Një kuriozitet. E dëgjua Donin. Një kuriozitet i vogël. Është që ky film është bërë në vitin 1958. Dhe duke qenë se ka qenë event, ata mezi kanë prit, mendoj unë. Okej. Edhe kanë thënë ta bëjmë këtë dublën çdo ditë. Ta kemi si sken, apo jo? Ne. Mbase, apo si se di këtë? Mbase. Po disha unë, dhe kishim për herë të parë si në histori dhe kështu do përpërzoja regjizori dhe mendoj regjizori thoshte pse jo. Okej. Sa ka qenë? 2 sekonda. 2 sekonda? Mos. Ne që jo bërëm, Cili është filmi ku vjerri i jep gji bebes? Filmi? Është film kë? Po, është film. Vjerri i jep gji bebes? Vjerri, po, vjerri i jep gji bebes. Nuk e di për zorë. Është filmi Meet the Parents. Robert De Niro. Okay. A, prit, një sekundë. Unë parashikoja shumë përgjigjet e saktë nga ti, mishë, je aktor, apo jo? A, je aktor? Aktor, këshu, të thonë. Apo je aktor e pensionuar? I qëfar? Që jenë pensionë, jenë pensionë? Jo, akoma së ndojë. Oke, hajt, hajt. Kam pak vite. Unë nuk e kam pak të filmin, por mendoj që do jetë një, mendoj që mund t'jetë një film komik, ose... O, Deon, do t'i shkon të Nikut t'jefte... Par? Do t'i shkon të Nikut t'jefte Nipit ose Mbesës? Ate që ka bërë Robert De Niro? A, po, pytja. A i është aktor gjithashtu. Imaginoj pak me një këshu... Biberon me pompë. Si është do t'a bëjë këtë sepse skena e filmit e kërkon skenari, po jo se do t'ja për vërtet, cic bebes. Hajt. Pyetja tjetër. Zebra është e zezë me vijat të bardha, apo e bardhë me vijat të zeza? Sa dilemat më dha ka këtë jetë. Asë të zdikë. Film është dhe kjoja? Qa është? Se mora veç, a rrështë pëtën përgjithsi. Ja. Zebra është e zezë me vijat të bardha, apo e bardhë me vijat të zeza? Zemra, me sa dyrën është kuqe zi. E ne shqiptarëme. Ska është bardha. Po se më kotë, e zezë me vijat bardha. Mi, e zezë me bardha, bravo. Shëtë ja futë do kodë do e kërë. E kisha mirë. E zezë me vijat bardha. Po, kush është organi me i gjati në rritë? Bishti, do të që s'kemi bishti në arro. Qëthe? Do të shë bishti, po s'kemi bishti. Ka majmunët. Më falë pak, ka ke bo biologjiti, apo jo? Ke bo ditur i natyre. Shtylla kurizore. Shtylla kurizore. Zora e trash? Zora në përgjithsi. Përgjithsi. Për ju që se dinit, zora është në fakt 8 metra e gjatë. Uff. Edhe ka si përfaqe 400 metra katëror. Po, më falë profesor, për t'i qenë nge... Skagja. E kalon klasë, profesor? Dhe mik. Që t'i vej not? Kërë e kaluar tu nës i vërë një not shumë t'lartë. I vej... 6. 6, dhe shte 5, dhe më falim dhe jetë, më mik. Ose jo, 6 minus. Si. Je një super profesorje. Falim dhe jetë. Shqivemi në pjesë në dytë, se ke pytjet Adrola Dushit përgatiti, e? Kjo është pjesa parë, po. Pas fakt, do shkojmë të pjesa dytë. Nik, kam shumë dëshirë që t'jap disa foto nga studimet si ushtarak në Turqi, që publiku
si ka par, mi transmetoni lutem në ledin e mat, edhe duat në tregosh pak më shumë rreth tyre fotove. 14 vjeç, 13-14 vjeç jam aty. Po pse ishe i veshur si ushtarak? Po sepse më ka dërguar prindërit të dy në fakt në Stamboll në vitin 97. Edhe donte që sigurisht të ndiqja ose kam të dy prindër ushtarak, donin të ndiqnin thomos babi, donin të ndiqja si thua rrugët e tyre. Po jam në Cristiano Ronaldo, në faleminderit. Që edhe atëherë me kapele tani me kapele, vetëm ajo më ka ngel nga ushtria. Ite sepse u ratista pastaj. Dëgjoj, në këto 15 vite karrierë ti ke plot 15 filma dhe seriale ku interpreton. Kë quan ngjarjen më të madhe artistike tënde, edhe për të treguar babait që, okay, ushtaraku ishte një zgjidhje, po pasioni dhe talenti i vërtet ishte. Jo, un kam një histori të tillë te filmi i parë, Rishtimi i Zojën Schneider. Neve në ato mbasi vate bëra filmin e tjera tjera, u ktheva nga filmi që filmi doli në kinema, pastaj në film luan dhe Mikele Plaçi do. Nuk e di, nëse e keni parë juve se apo jo. Dhe Mikele Plaçi do vjen nga 2 javë mbas premierës dhe bëhet një rit premier, si më thënë. Atëherë te kinema Milenio. Dhe ka qenë revista Klan me sa më mend, që quhet Klan VIP apo nuk e di si quhet ato vite. Dhe unë me Mikele Plaçi ne kemi dalë të dy në kopertinë. Neve në shtëpi kemi pasur një kafe të vogël dhe gjatë çdo mëngjesi nxirë tavolinën e babës dhe unë kur kam ndihmuar, kemi pasur një kiosk afër, ai ka vajtur gabir të gjitha magazinet këto revistat, por ne e kanë lënë në çdo tavolinë të kafes, ai ishte si thosh aprovimi ati që tani okay, ishte i kënaqur me zgjedhjen që unë kisha. Sa bukur. Që unë kisha bërë. Sa bukur. Po se kishte, unë mendoj se ka pas për Mikele Plaçi, do. Jo pse. Jo vetëm. Ja, se më shaka e përshëndes, se kam përshëndes asnjëherë True Life babin. Se ka dhe ditëlinë sot. Oh, edhe një ditë babi i kujt. 100 vjeç. Me që flasim për kineman, duhet të bëj një pyetje Arieni tani. Onik, po ti aq i bukur sa je, sa të dashura që ke? Sa thua ti? Sa me ndonë ti? Që mund të kemë? Dy. Po, që shkë mua për shumë? Po ti kete dashur? Apo si? Unë... A me thuj me skitur? Një. A mirë. Po pëse ti ke një dhe i duhet ke dy? Ta ka lokam. Nuk e ti. Po se jetoj dhe në Gjermani edhe në Turqi edhe s'ka faj, ka të drejt aty. Se aty ku jeton ti ka më shumë femra. Po pra, ka më shumë popullësi. E ke të drejt. Tani po mundohemi avash avash të bëjmë 3, do të arrisim numrin se... Kjo është arsye pse ke ngelur vetëm akoma aty më duket. Po. Do ta mbledhim mendjen apo jo? Avash avash, javash javash. Apo si George Clooney dhe ti? 50 vjeç që ti dashurinë e jetës, po. Ai Leonardo DiCaprio vazhdon. Pas kam ja 10 vjet këto. Si shpirti lirë jetën. Arjen ke pyetje tjetër? Jo. Noeli. Kush të pëlqen për nuse, shqiptare, gjermane apo turke? Pyetje e vështirë. Turke mendoj. Turke do ti? Mirë, turke po them. Po ti me që dash ke ti turke, edhe un po zgjedh turke. E un bëu diesë shqiptare ni këtu. Pse? Atje në Turqi bëj qefin turkeve këtu, çka vetëm me turke këtu tani. Gjithë vajza shqiptare beqare këtu që presin një djalë si ti. Nuk kanë fare në ato ujëra. Po, përderisa kam 10 vjet ande, as turke, as gjermane, nuk ka goditur, do të thotë që duhet vinë këte nga mëmëdheu. Mbase, mund të ta shohim që kemi sy më të mirë Shqipërit. Po, i thotë turke, përshumë, ti pse dhe turke, apo e ndjeve që nga serialet, dhe të. Ishe? Sa herë ke dashur ti? Njët, apo ke patur një dashurit të madhe për cilën ke qef të flasë shtu për publiku shqiptar? Êshtë dikush një jetën tënde se pytit e gazetarve të rritur janë direkte? Jo, dhe një për momentin nuk është dikush, e më kam pas gjithmonë një dashurit veçantë edhe për profesionin që kam zjedhur, sepse kam zjedhur nërt natyrshme vetë, dhe është që diqme edhe me këto ulljet, ngritjet, knajsit, mërzitjet që t'jep këtë profesion, unë bashkë dhe dua akoma, pak kushte. Që... Profesionin. Deri tani është aktrimi. Ke qenë ndonjëherë në prag martese? Jo, as fejese. Me thonë drejtën. Mi e pyetjen tënde, Joel. Po çfarë është kuptimi i jetës për ty? O, të keqen unë. Tani, me këtë ardhin sot këtu, me thonë drejtën, me këtë emocion që më datë juve, do të thoja që ja ju fëmijët që në keni një
jepi një kuptim tjetër më të veçantë të jetës. Po drejta nuk e kisha një filozofi shumë të thjeshtë. Të duash gjithmonë të vazhdosh përpara, të zgjohesh, të punosh, të kesh një dëshirë që të zgjohesh dhe të nesërmen dhe të pasnesërmen. Po sot mbasi këtij emocion që më datë juve me atë vajzën, kush ishte djali, ai djali i vogël, vllai kujt ishte, edhe një vllai i Luarit. Luarës. Ngacmuat një kështu një ndjesi. Mbase mund të vinë një ditë ku edhe ajo mund të kisha një familje. Pasardh, një familje. Një familje apo një pasardhës vetëm. Ta specifikosh pak lutem. Të dy mund të qëndrojnë. Marail, më jep një pyetje të bukur se ti s'ke folur. Anik, cila ëndër është e madhja e jotja? Cila një? Ëndra jote më e madhe. Ëndra më e madhe, nuk është se kam shumë ëndra të mëdha, kam jam mësuar tani me kalimin e kohës, të kem ëndra shumë më të vogla, por kur isha i vogël sa ju, kam pas shumë qejf të udhtoja në Antarktik. Nuk e di pse. Doja të bëja një udhtim me këto anijet që thyen akullin, dhe pastaj kur zbrisja ti në akull, kisha një slitën time me një 10-15 qen. Janë këto qen të akujve, si? Tegër. Po, tegër, tegër edhe të butë. Ajo është një ëndër që unë duhet ta bëja akoma. Nuk e di se kur do shkoj atje, po dua të shkoj sa më shpejt. Edhe të shpejt, se me zorë kam 2 km. Binjake duam të flasim tani. Amaris dhe Marlisi, ndonjëherë se dëgjoj fëmijët këtu, po Marlis dhe Amaris, do bëni një pyetje të bukur për Nikun? Po. Po Niku, ti t'ja hanë që më baklava në Turqi apo jo? Baklava? Baklava turke, aha, shumë e Turqi apo jo? Aha, po tani e kam blinë se të shëndoshin ato. Janë shumë të mirë dhe du të të kemi pa kujdes, po iha dhe kam pas shumë qef, kur vi, po të vini juve në Turqi, që do vini kur të kemi unë atje, do të qoj unë dhe do të qëras me baklavan më të mirë të Stambolit. Në regu. Alketa! U krye. Ka një pyetje për Niku. Ta bësh? O Niku. Po. Ti kur i rrit mustaqet, do të rjesh i bukur, po kur i puth goca ta e shpun apo jo? O, nuk e di. Ato më duket se kam pasur turp, nuk janë të nënësuar. Alketa, kam dy pyte. Vazhdo. Ti personaj i mirë apo personaj i keqë? Shusi Nik, jam duket se jam i mirë. Po në për filma, jam e bëjdhe të keqit. Se kam e qef. Ke pyte tjetër, Ramaris? Jo, vetëm një. Sa gotat mira që jeni bërju të dyja sot, po ju jeni uragan. Po jeni kaq të mira sot, kaq të urta. Po, e. Kurosh edhe vogla. Arjen, pyte tjetër. Nuk kam. Po, nuk ka. Nuk e ma. Nuk e thot pytjen. Nuk e thot pytjen. Po, Luis, e pysun shketi, e pysun mos mërzit. Po, Alketa, po ti si e gjithë të zonja me gjithë këte emision? Si jam unë e zonja me gjithë emision? Do njerë më delë dhe mua këshu nga shina treni këtu. Nga njerë anë fletë regjia, Vera. Nga nga tjetër flasin asistentët. Këte i matan skenarin, thot atë pytjen ju. Këte i flisni, prindri të shqetsuar. Do një fmi vjen dhe e merë mamaja këte i dhunë. Do njerë nuk di ku jam. Kam dhe të tuar ndërkoj që duhet të akomandoj. Po, nga që u bërë shumë vite që mere me këtë pun tani, edhe këtu jam në një shtëpi që e njof shumë mirë, çdo cepë dhe çdo këngë dhe mundohem që t'ja dalë. Po herë pasherë dhe unë jam në siklet këtu, në pozicion të vështirë, ndodhë. Kemi një pytje që bëhet fjalë për Vilmin, vine tu që nuk ta bënd të do të mbase një nga fëmijët e Aroi, ti luan rolin e heroit indian, një nga personajët e njohur të tregimeve në Gjermani, edhe është projekti që të hapi në fakt shumë dyer në Gjermani, doja të ndalesha vetëm pak, sepse është i moment që e di ka do me thënje të veçantë në karjerën tënde profesionale. Jo, a ishte i veçantë sepse edhe, se tu është njësoj si kur të bëjmë neve të gjirojtë Skënderbeu në Shqipëri, Skënderbeu Gjermanë, si me thëmë, është personaj që fillon të dashurohet nga fëmijët e këtyre moshave, një nga aktorët më të mirë atje, Karl May, janë disa romane me 13 vëllime, dhe ka pasur shumë audicione, që kanë zgjatur gati 9 muaj, dhe u zgjodh një aktor, çuditërisht një aktor shqiptar, dhe për mua ka qenë shumë rëndësishme, sepse aty mësova dhe Kalin që thonë juve, Kalja Maja. E dini juve, dini njëri nga juve Kalin? Kalin, t'japi Kalit. Kalin! Kur, si e dini? Po, kam i zetë!
20 kuaj ke ti? O? Ti të gjo, ti e ke shumë bukur ti Noel, se shiko ke ka shumë bukur, duaj që të më blej babi një Lambo, thot ose ta blej vet, në fakt për ti thon jep traktore dhe pas ka dhe 20 kuaj ky djali. Ky domethën ka traktore me 20 kuaj fuqi. Abe. Dëgjoj, është traktori me 20 kuaj fuqi apo ke vërtet kuaj ti? Kam vërtet kuaj. Ua, po ne do vim aty te vendi ku janë kuaj te hipodromi. Unë jam mësuar te ky filmi këtu me këtë indianin, jam mësuar të jap dhe pashal. Wow. Edhe është shumë mirë, shumë rahat pashal. I jep ti kalit apo jo, se mos na gjej? Ça? Kalit, a jep apo jo? Po. Bravo. E ku ke kuaj ti? Sa larg janë? Ë? Sa larg i ke kuaj? Aty afër fushkruis. Fushkruis, më afër që 30 minuta. Nesër a bëhemi për kal. Do t'i mësosh Nikun si të kaloroj dhe më mirë, dakord? Se e ka bërë në rolin e këtij filmi. Nik, ç'të të themi përveç se të falenderojmë shumë që ishe sot me ne këtu në një film kaq sinqert. Të urojmë Hollywoodin. Nuk e di nëse është ëndër për ty Hollywoodi. Është ëndër? Ju falenderoj për ty. Tani fillon viti. Ju falenderoj sepse ishte vërtet shumë diçka e veçantë. Unë e kisha me si gjithmonë siç e kam pak shumë ditë rëmendje, po faleminderit. Faleminderit edhe Vera ku më shikon. Faleminderit shumë për ftesën. A është Hollywoodi një ëndër për Nik Xhelilin? Sigurisht është, por po vonon pak, po ecën pak avash, po mend nuk e ndjen. Atëherë ta uroj me gjithë zemër që ta mbrish edhe gjithçka që ne besojmë mund ta realizojmë. Kështu që ta urojmë se i ke të gjitha karakteristikat për ta prekur atë ëndër, ëndrën amerikane, ëndrën Hollywoodi. Faleminderit, faleminderit shumë. Faleminderit që ishe me ne, Nik. Faleminderit edhe të uroj edhe familjen ta uroj se ti ke program që të frymëzon. I takoj prapë se do ikim, ikim paraja. Ai tjetër Nik Xhelila sot në kurtin e Peter Pan episodin e dytë. Ne do të shkëputemi për pak minuta sepse tani do të shohim se çfarë kanë bërë fëmijët në zyrën e Alketës me një akullore që shkrinte ku ishte dhënë një urdhër që nuk duhet bënin tavolinën pis. Do shikoni reagimet e tyre brillante në këtë kamerë gazmore të fshehtë. E ndjekim bashkë.